Mirëmëngjes për herë të tretë, dhe gëzohem që ky shok gëzohem që keni ardhur. Këtë javë lexova pak për historinë e Adoniram Johnson, i cili në fakt është misionari i parë nga Amerika që kaloi oqeanin, dhe thuhet që ai lundroi bashkë me gruan e tij në moshën 23 vjeçare me 17 shkurt 1812. Interesante ishte që ata ishin vetëm 12 ditë që kishin qenë martuar. Ai kaloi pjesën tjetër të jetës së tij në fakt deri në vitin 1850 duke vuajtur, por megjithatë gjithmonë duke ngazëlluar për të sjellë Birmanin në Krishtin dhe për t'u dhënë fakt njerëzve atje gëzimin e Perëndisë për gjithmonë. Adoniram Johnson dhe gruaja e tij ja kishin përkushtuar jetën e tyre Perëndisë, që Jezu Krishti, i cili në fakt dha jetën e tij për jetën e tyre, dhe pyetja është çfarë i bëri ata në fakt që sakrifikonin kaq shumë për ta njerëz, për njerëzit e Birmanisë. Siç thash, ai ishte vetëm 23 vjeç. Ai kishte përkushtuar në fakt solemnisht veten e tij Perëndisë. Me 28 qershor të vitit 1809, Adonirami e paraqiti veten e tij te kisha e tij për shërbim misionar në lindje. Pa atë ditë, interesante, ai njohu edhe bashkëshorten e tij, pra njohu An, dhe ran dashuri me të. Pas një muaji njohje, ai deklaroi në fakt synimin për të kërkuar dorën e saj. Dhe ai dinte që në fakt jeta që ai do të përqafonte bashkë me atë me cilën do të martohej, jo vetëm që do të ishte e rrezikshme, do të ishte e rrëmueshme, e papastër, por do të ishte edhe e largët. Në fakt, ai nuk po priste që mbasi të largohej nga Amerika, ai nuk priste më që të kthehej në Amerikë. Në fakt, ai u kthye vetëm një herë në jetën e tij mbas 33 vjetësh. An në fakt vajti bashkë me të dhe vdiq në Birmani, duke mos u kthyer asnjëherë në Amerikë. Kjo është në fakt letra e Adoniramit që i shkroi babait të An, duke kërkuar që ajo të bashkohej me të në mision. Pra nëse do jeni nisur për mision dhe do të kërkoni dorën e gruas me cilës ju do martoheni, edhe dini që shërbimi është i vështirë, unë sugjeroj këtë lloj mënyre se ky i drejtoi babait të gruas me cilën do të martohej. Dëgjoni se çfarë i shkruan në fakt babait të saj. Dhe ai thotë kështu: tani më duhet t'ju kërkoj nëse do të mund të jepni pëlqimin për të ndarë nga bia jote në fillim të pranverës së ardhshme, për të mos ta parë më në këtë botë. Nëse mund të më jepni pëlqimin për nisjen e saj, dhe ajo do t'ju nështrohet vështirësive vuajtjes së jetës misionare, nëse mund të më jepni lejen, pëlqimin që ajo të eksplozohet ndaj rreziqeve të oqeanit, ndaj influencës fatale të klimës jugore të Indisë, ndaj çdo lloji nevoje dhe pikëllimi, ndaj degradimit, fyrjes, përndjekjes dhe ndoshta ndaj një vdekje të dhunshme. A mund të më jepni pëlqimin për të gjithë këtë, për hatër të atij që la shtëpinë e tij qiellore dhe vdiq për të dhe për ty, për hatër të shpirtrave të pavdekshëm që po humbasin, për hatër të Sionit dhe të lavdisë Perëndisë. Ai jep pëlqimin për gjithë këtë, me shpresën që do të takosh së shpejti vajzën në botën e lavdisë, me kurorën e drejtësisë, e me ripritur me brohëritjet e lavdërimit që do të marrë shpëngimtari i saj nga paganët e shpëtuar përmes mundit të saj nga mirimi dhe dëshpërimi i përjetshëm. Në fakt, çfarë bëri ata? Sakrifikonin kaq shumë për njerëzit e Burmas, ose Birmanisë në fakt në Shqip. Ata ishin përgjigjur në fakt thirrjes së Zotit tonë Jezu Krisht, që na jepet neve te Romakeve kapitulli 12, 1-2. Çdo besimtar në fakt që ka kuptuar dhe ka përjetuar mëshirat e mëdha të Perëndisë në Krishtin, i është përgjigjur thirrjes së
ti, përmes apostullit Pavlit, që thot për ta paraqitur veten thot si fliti gjallë Perëndisë dhe për t'ju përkushtuar, për të mjaftuar sipas stilit të kësaj bote, por të transformohet përmes ripërtëritjes së mendjes sipas fjalës Perëndisë, përmes frymës së shenjtë. Në fakt, Romakeve 12:1 deri në 2 janë dy vargje të rëndësishme në kapitullin 12, dhe ato shikojnë mbrapa në 11 kapitull që ne kemi parë, dhe njëkohësisht shikojnë edhe përpara në 5 kapitull që vinë më mbrapa për të na treguar neve se si transformohet jeta e krishterë në jetën e përditshme përmes ripërtëritjes së mendjes tonë dhe ofrimit të vetes tonë si fli i gjallë Perëndisë. Pra, ideja është këtu, më shumë ne kuptojmë se çfarë Perëndia ka bërë për ne, më shumë do të rezultojë në përkushtimin tonë ndaj Perëndisë. Kjo është mjaft shprehje mjaft bukur në fjalët e këngës së Isaac Watts, që në fakt edhe ne këndojmë, edhe ai thotë kështu. Fjalët e këngës shkruajnë kështu: Dashuri aq e maniqshme, aq hyjnore, kërkon shpirtin tim, jetën time, kërkon gjithçka. Krishti ka bërë aq shumë për ne sot. Krishti ka bërë aq shumë. Edhe pyetja e tij për sot është kjo, për ne sot është kjo. Çfarë po bën ti për mua? Çfarë po bëjmë ne për Krishtin? Dhe për lëndin e tij. Herën e kaluar ne te Romakeve 12:3 deri në 8 ne kemi parë që ata që kanë përkushtuar vetveten e tyre ndaj Jezu Krishtit dhe janë përkushtuar ndaj transformimit të jetës së tyre për të bërë si ai, detyruar si ai, përmes ripërtëritjes së mendjes së tyre sipas Ungjillit, ata kanë mendimin e duhur për veten e tyre, ata mendojnë si duhet për bashkësinë e krishterë, pra për kishën, dhe mendojnë si duhet për dhuntin që atë Zoti u ka dhënë me anë të Hirit të tij. Dhe sot do të shtrojmë përsëri një pyetje tjetër të rëndësishme që ne shikojmë në vargjet 9 deri 21 në tutje, dhe pyetja e rëndësishme është kjo: ata që e kanë përkushtuar jetën e tyre Jezu Krishtit për t'ju bindur atij dhe për t'i shërbyer atij, dhe që janë përkushtuar për të shenjtëruar, transformuar me anë të ripërtëritjes së mendjes së tyre sipas fjalës Perëndisë, për të bërë vullnetin e mirë dhe të pëlqyer të përsosur Perëndisë, jo vetëm që mendojnë si duhet për veten e tyre, jo vetëm mendojnë si duhet për kishën, jo vetëm që ata mendojnë si duhet për dhuntin që kanë marrë nga hiri i Perëndisë, por si duan ata, çfarë lloj dashurie kanë ata, çfarë lloj dashurie duhet të kenë ata. Kjo është çfarë na tregon në fakt apostulli Paul në vargjet 9 deri në 21. Në fakt ne kam titulluar Marrëdhëniet nën hir, dashuria e hirit e familjes Perëndisë për njëri-tjetrin dhe për të tjerët. Pra pyetja është si duam ne që njohim Krishtin? Si duhet të duam ne që njohim Krishtin? Dhe këtë do të zbulojmë pra pikërisht në këto vargje. Në mënyrë specifike do të shohim pra si duam njëri-tjetrin brenda kishës dhe si duam të tjerët jashtë kishës dhe anasjelltas. Por duhet kemi parasysh këtë që ndërkohë që ne konsiderojmë si duhet të jetë dashuria jonë, që kemi njohur Krishtin, ne kemi njohur mëshirat e tij, një pyetje e rëndësishme ose një gjë e rëndësishme do të kuptojmë që nuk ka një ndarje midis dashurisë për kishën dhe dashurisë për të jashtëmit, jashtë kishës dhe anasjelltas. Pra nuk mund të them që un kam dashuri për kishën dhe s'kam dashuri për njerëzit e tjerë të botës apo anasjelltas. Nuk mund të jenë të ndara. Pali nuk i ndan në fakt, është shumë e vështirë në këtë vargje të dallosh se ku fillon njëra, ku fillon tjetra. Edhe do shikojmë që nuk bën një ndarje në faktikisht. Këto janë në fakt siç tha një predikues, këto janë dy dashuri që plotësojnë dhe japin energji njëra tjetrës. Dhe ndërkohë që po përgatitesha për këtë predikim, hasa një histori që po e tregonte një predikues që ilustron në fakt dashurinë e njëjtë si për kishën edhe për njerëzit e botës. Ai thotë kështu. Ai tregon për përvojën e tij në një kamp veror, pra kur ai ishte shpëtuar dhe rritej, dhe ai thotë kështu: "E pash këtë lloj dashurie si për kishën edhe për botën, e pash këtë në jetën e një njeriu me të cilin u njoha kur u bëra krishter. Pasioni i tij dukshëm thot ishte shërbimi ndaj Perëndisë. Ai rregulloi punët e tij, orarin e tij thot në mënyrë që ta kalonte sa më shumë kohë në kampin veror
edhe njëkohësisht të shërbente kishës. Ai kishte një frymë të qetë dhe një frymë të dashur. Dhe ai vetë ishte një nga personat që e donin më shumë në organizatën tonë. Në retrospektivë ai thotë unë pash se ai ishte një mjeshtër në dashurinë e tij për kishën. Pra mjeshtër domethënë që zotërohej nga dashuria për kishën. Pra e jetonte për kishën e Krishtit. Edhe ai thotë në një nga kampet verore, disa prej nesh, ne ishin adoleshent thotë, po admironim thotë këtë njeri dhe njëri nga grupi filloi të tregonte që vajza e tij ishte vrarë në mënyrë brutale nga një i ri, djalë i ri që familja e tij e kishte ftuar në shtëpi për të kujdesur për ta. Në mënyrë manitse, ky njeri çfarë bëri? Jo vetëm që nuk mbajti zemërim ndaj tij, por çfarë bëri? Shkoi e vizitoi në burg në mënyrë të vazhdueshme, në mënyrë konstante, derisa e drejtoi atë te Krishti, edhe mbasi u shpëtua, vazhdonte ta vizitonte, ta ndihmonte të rritej si krishterë. Edhe ky predikues thotë nuk habitem thotë që ne shikonim praninë e Krishtit në jetën e tij. Dashuria e Krishtit e zotëronte atë. Për kishën edhe për botën. Apostulli Paulli na tregoi neve si duhet ta duam njëri-tjetrin brenda kishës, dhe si duam të duam njerëzit e tjerë jashtë kishës. Sot do ndalemi, sot dhe javën tjetër do ndalemi për dashurinë për njëri-tjetrin dhe pastaj do të shikojmë dashurinë për njerëzit e tjerë. Por në fakt le të shkojmë te letra Romakeve kapitulli 12 dhe të lexojmë në fakt pjesën e mbetur nga vargu 9 deri në 21. Pra Romakeve kapitulli 12 vargu 9 deri në 21. Dashuria le të mos jetë me hipokrizi, urreni të keqen dhe ngjituni pas të mirës. Duajini njëri-tjetrin me dashuri vëllazërore, në nderim thotë t'ia kaloni njëri-tjetrit. Mos jeni të përtuar në zell, jeni të zjarrt në frymë, duke shërbyer Zotit, të gëzuar në shpresë, të qëndrueshëm në shtrëngime, këmbgulës në lutje. Ndihmoni për nevojat e shenjtorëve, jeni mikpritës. Bekoni ata që ju përndjekin, bekoni dhe mos mallkoni. Gëzohuni me ata që gëzohen dhe qani me ata që qajnë. Kini të njëjtat mendime njëri me tjetrin. Mos e kini mendjen për lart, por qëndroni me të përulurit. Mos e mbani veten për të mençur. Mos ia ktheni kurkujt të keqen me të keqe. Kujdeseni të bëni të mira përpara të gjithë njerëzve. Po të jetë mundur dhe aq sa varet prej jush, jetoni në paqe me të gjithë njerëzit. Mos u akmerrni për veten tuaj, o të dashur, por jepni vend zemërimit Perëndisë, sepse është shkruar: mua më përket hakmarrja, unë do të shpjeguaj, thot Zoti. Nëse armiku yt pra ka uri, jepi të haj, në pas etje, jepi të pi, sepse duke bërë këtë, do të përmbullosh mbi kryet e tij thëngjinj të ndezur. Mos u mund nga e keqja, por mundet të keqen me të mirën. Amen. Kjo është fjala e Perëndisë për ne sot. Le të lutemi së bashku para se të vazhdojmë me video. Vati dashur, ne falenderojmë për birin tënd të dashur, falenderojmë për fjalën tënde, falenderojmë për kishën, falenderojmë për frymën e të shenjtë që banon brenda nesh. Edhe lutem o Zot që tani përmes frymës tënde të shenjtë, do të kuptojmë fjalën tënde, të pranojmë si fjala jote, të zbatojmë atë në fushat që ne kemi nevojë të rritemi. Lutemi për gjithçka në emrin e Krishtit. Amen. Mirë, mesazhi i thjeshtë që ne do të shikojmë së bashku në këto javë që vijnë, në këto vargje është ky. Jeta e përkushtuar Perëndisë dhe e transformuar prej tij na thret që të duam njëri-tjetrin në kishë dhe njerëzit e tjerë me një dashuri të vërtetë. Ne konkretisht, shkurtimisht, do të shikojmë që si është dashuria e vërtetë që na thret Zoti të duam njëri-tjetrin. Dashuria e vërtetë e Hirit është dalluese, e përkushtuar, nderuese, duruese dhe vepruese. Sot do ndalemi vetëm tek i ka parë dashuria e vërtetë e Hirit dhe që kjo është dashuri dalluese. Kështu që le të shikojmë pra spari
çfarë jemi thirrur ne. Apostulli Paul thotë dashuria thotë të mos jetë me hipokrizi. Edhe mund të përkthehet në fakt dashuria jo, në fakt një përkthim tjetër në shqip ishte më duk pak më mirë. Interesante thotë dashuria le të mos jetë me dy faqe. Pra, një faqe ka nga ana e ashme, një faqe ka nga ana e brendshme. Apo jo? Ose dashuria le të jetë e sinqertë. Ose madje fjalë në greqisht në fakt nuk ka as folje aty fare. Thotë dashuria jo hipokrite, ose dashuria e sinqertë, kaq thuhet në greqisht. Tani, duket që kjo fjalë nga latinisht mbas edhe nga greqisht do thotë pa dyll, ose siç themi në shqip pa furshe, dashuri pa lustra. Fjala i sinqert në fakt i referohet një praktike të vjetër në lartësi që dylli përdorej për të mbuluar ato enët qeramike që ishin krisur dhe i leqarët që donin të bënin është ai mbasi krisej nuk duhet të shitej ose duhet shitej me një çmim të ulët. Dhe çfarë bënin? Merrnin një dyll dhe e mbushnin ato të çarat dhe krisjen dhe shisnin sikur është krejt i rregullt. Dhe kur do herë që thuhej që një enë është cilësore, thuhej ajo stampoj me fjalët sinqert, enë sinqert. Ose enë pa krisje. Sinqert do thot pa dyll. Në lidhje me njerëzit do thot që një njeri sinqert është ai që nuk e fshen natyrën e tij të vërtet me fjalë ose veprime hipokrite ose fjalë bukura me lustra. Në tekstin e greqisht, që është përkthyer sinqert është fjala, në fakt, sinqert që ne marrim në shqip apo në gjuhë tjera është jo hipokrite. Jo hipokrite do të thotë pa mask. Dhe në fakt i referohej mënyrës që përdoren në teatrin grek, kur aktorët dilnin në skenë dhe prezantonin se çfarë lloj teatri do të ishte, ato vendosin një mask për të thënë që do të kemi këtë lloj teatri tani. Edhe zakonisht ato maskat që vendoseshin ishin zakonisht tragjike. Kur vendosin maskë tragjike do të thënë çfarë do aktrojnë tani është diçka tragjike. Ose komike ose melodramatike për të treguar pra rolin që do të luhej. Apo jo, edhe ne, shpesh herë çfarë bëjmë? Marrim maskën, jemi të trishtuar, jemi shumë keq. Jemi të gëzuar, vendosim maskën e gëzimit. Pastaj bëhemi kështu krejt histerik duke thënë që vendosin maskën tjetër. Pra luajmë teatr. Kur Pali thot, edhe një herë që dashuria duhet të jetë jo hipokrite, ai po thotë që ata nuk duhet të luajnë rolin. Pra nuk duhet të luajnë rolin, nuk po luajnë teatr. Por më tepër ai thotë jeni të vërtetë, të sinqert, me dashuri të vërtetë. Pra ideja, apostulli Paul thotë, zbrit nga skena, ndalose luajtur i teatr, mos bëj teatr. Nuk mund të luash me Perëndin, se Perëndia të shikon. Por, kjo në fakt nuk është e kollajshme, apo jo? As pak nuk është e kollajshme. Unë rrëfeu në jetën time. Nuk është as pak e kollajshme, është shumë e kollajshme. Gjëja më e kollajshme është të jesh hipokrit. Dhe John Calvinin na ndihmon këtu në incitimin e tij kur ai trajton Romakeve 12:9, ai thotë kështu. Është vështirë thot ta shprehësh se sa hileqar janë pothuajse thot të gjithë njerëzit. Të gjithë njerëzit. Duke u shtirur thot me një dashuri thot që ata nuk e kanë. Ata jo vetëm mashtrojnë të tjerët, por gjithashtu edhe veten e tyre, ndërkohë që ata bindin veten që ata kanë një dashuri të vërtetë ndaj atyre që në fakt i lënë pas dore, por gjithashtu edhe në fakt as e çajnë kokën fare për ta. Por ja dhe janë të bindur që i duan atë dhe përpiqen të bindin të tjerë dhe ata vetë që ata i duan. Pra ideja është këtu që dashuria që apostulli Paul na thret ne është që nuk është një lloj dashurie që jemi thjesht të sjellshëm, me fjalë të bukura, ndihmuese të ngrohtë nga jashtë, pra nga faqja e jashtme, dhe nga faqja e brendshme jemi duke i përçmuar të tjerët. Kam frikë se është zhvilluar në kishë një kulturë që thjesht jemi të sjellshëm, të moralshëm, të këndshëm me njëri tjetrin me fjalë të bukura.
dhe fshehim çfarë ka brenda nesh. Kam frikë se fryma e përgojimit, fryma e thashëthemeve, fryma e paragjykimit mbulohet nga fjalët e bukura si e dylli që mbulon ato krisjet. Mungon dashuria e paepur, mungon dashuria e vërtet që ngulmon fort për njëri-tjetrin, sa jemi të gatshëm të konfrontojmë problemet që shikojmë në jetën e njëri-tjetrit, sa jemi të gatshëm të konfrontojmë mëkatin në jetën e njëri-tjetrit. Edhe mungon pra këtë lloj dashurie. Edhe unë kam një pyetje për secilin prej nesh. Kur ishte hera e fundit që ne konfrontuam një vëlla apo një motrë për një problem që ka në jetën e tij apo të saj? Për një mëkat. Kur ishte hera e fundit që ju konfrontua dhe folët për një mik apo mikesh tuaj, si është marrëdhënia jote me Perëndin, si ka mundësi që ti nuk po vjen kish? Çfarë po ndodh me ty? Ku je? Çfarë po ndodh me ty? Dhe kur ishte hera e fundit që ne morëm telefon, pse nuk është sot të bjerë? Këtu. Apo mendojmë që nuk ka problem, mund të vish në kish kur duash, edhe nuk kam një problem për asnjërin e ne. Apo kjo është detyra e pastorëve. Pastorët janë të këqijt. Ata pastorët marrin gjithmonë telefon për mëkatin, për problemet. Ata bëhen gjithmonë të këqijt. Ne jemi me njëri-tjetrin të bukur, të këndshëm, të lezetshëm, gjithmonë themi fjalë të mira me njëri-tjetrin. Këto lloj punësh u lëm pastorëve. Ata janë të këqijt. Personalisht, dhe me lejon ta them këtë gjë që më vret. Jam tepër i trishtuar në zemrën time. Ka kur shoj besimtarët që shikojnë mëkatin dhe problemet në jetën e tyre dhe nuk i flasin njëri-tjetrit. Në pikullon zemra. Nuk e di si më shpreh. Kam frikë se ne jemi të vakët në dashuri. Sepse nuk pyesim çfarë bëjmë dhe nuk bëjmë. Në greqisht në fakt ka 4 fjalë që përkthehen dashuri. Dashuria vëllazërore, dashuria mes miq, eros, dashuri seksuale dhe dashuri agape, dashuri pa kushte. Fjala dashuri që është përdorur në këtë tekst është agape, që në fakt është dashuria më e lartë, dashuria që referohet dashurisë Perëndisë, që është një dashuri e pastër, e shenjtë, e pandryshueshme edhe vërtet. Kjo është dashuria e sinqertë që apostulli Paul na thret neve, dhe është kjo lloj dashurie na thret sepse është dashuria që është e pandryshueshme dhe e vërtet, cilën dashuri që Perëndia na ka dashur dhe na don neve. Ne duhet kemi pikërisht këtë lloj dashurie. Thot apostulli Paul, si dashuria e Perëndisë ndaj të tjerëve, ndaj nesh me një si brenda kishës edhe jashtë kishës. Madje edhe ndaj armiqve tanë që do të shikojmë në javën që do vijnë. Bibla na tregon që në Krishtin Perëndia na ka rilindur. Perëndia na ka dhënë një natyrë të re, na ka bërë neve bij që kemi të njëjtën natyrë me atin tonë, që ne mund të duam dhe duhet të duam me të njëjtën dashuri që ai na ka dashur neve. Dhe dashuri, do të thënë një natyrë të re hyjnore të shenjtë, që të duam pa hipokrizi, me sinqeritet. Perëndia ynë, aty ynë qellor ka vendosur brenda nesh natyrën e tij, që ne të duam siç ai do. Apo si çdo biri i tij. Pra ne duhet të jemi të sinqertë. Në fakt, gjithçka që Perëndia kërkon prej nesh, prej njerëzve, mund të përmlidhet në 2 urdhërime. Zoti ynë Jezu Krisht thot, urdhërimi i parë dhe i madh i Perëndisë cili është: duaje Perëndin, thot, Zotin tënd me gjithë zemrën tënde, me gjithë shpirtin tënd, me gjithë mendjen tënde. Dhe urdhërimi i dytë thot, duaje të afërmin tënd, por si veten tënde. Pra siç ti e do veten, ti duash edhe të tjerët kujdesesh për të tjerë në njëjtën mënyrë. Pra gjithçka që kërkon për lidhet në 2 urdhërime. Duaje Perëndin dhe duaje të afërmin tënd. Dhe afërmi ynë nuk është kushërind apo familjes, nëse mos e ngatroj. Afërmi ynë është çdo njeri që është në nevojë. Urdhërimi i dytë në fakt që Jezusi na përmend është ta duam të afërmin tonë. Dhe kush është afërmi ynë? Sipas shëmbulltyrës që Samaritani i mirë që Jezusi na tregon, e afërmi ynë është çdo njeri që është në nevojë. Nëse shikojmë një njeri që është në nevojë, ne duhet të kujdesemi për të. Ai është i afërmi ynë. Pra jemi thirrur të duam të tjerët si veten tonë,
çdo njeri, qoftë brenda kishës, qoftë jashtë kishës, madje thotë edhe armiqtan. Apostulli Paul thotë që ne duhet të kemi një dashuri të sinqertë si për njëri tjetër në kishë, po ashtu edhe për njerëzit jashtë kishës. Po kush mund të ketë një lloj dashurie të sinqertë të tillë? Kush mund të bindet në fakt këtij urdhërimi? Në fakt baza e këtij urdhërimi që ne na është dhënë, pra që të kemi dashuri të sinqertë, është vetëm për ata që kanë rilindur nga Perëndia, që e përmendëm pak më sipër. Dashuria e krishterit e ka bazën dhe mundësinë që të dojmë këtë lloj dashurie, sepse Perëndia na ka dashur neve në këtë mënyrë dhe Perëndia ka derdhur këtë lloj dashurie brenda nesh. Në fakt, hapeni, le të shikojmë së bashku para Gjonit kapitulli 4, vargjet 9 deri në 11. Para Gjonit kapitulli 4, vargjet 9 deri në 11. Pra dhe njerë, ju lutem, në gjoni pak më mendje. Shiko si funksionon kur na erdhën urdhërimet në shkrimin e shenjtë, pali për shembull dashuria thotë le të mos jetë me hipokrizi ose të jetë sinqert. Shpesh herë disa dëgjojnë thotë, "Ok, unë duhet të dua me sinqeritet." Jo, nuk funksionon kështu. Pa u rilindur, pa u bërë i krishterë, i rilindur, ti nuk mund duash me sinqeritet. Dhe shikoni se çfarë thotë apostulli Paul. Apostulli Gjon. E para Gjonit kapitulli 4 vargjet 9 deri në 11. Në këtë është shfaqur dashuria e Perëndisë në nesh, se Perëndia dërgoi birin të vetëm lindurin në botë që ne të rrojmë përmes tij. Në këtë është dashuria, jo se ne deshëm Perëndin, por ai na deshin ne, thot, dhe dërgoi birin e tij të shlyente si shlyerje për mëkatet tona. Dhe ai thot, të dashur, nëse Perëndia na deshi kështu, kemi detyrë edhe ne ta duam njëri-tjetrin. Pra, Perëndia na deshi atëherë kur ne nuk e donim. Dhe çfarë bëri? Ai tha birin e tij që ne të rroni përmes tij, edhe si shlyerje për mëkatet tonë. Pra dhe ne duhet ta duam njëri-tjetrin në mënyrë si sakrifikuese. Dhe zgjodha edhe dhuntit që unë përmenda herën e kaluar. Dikush mund të thotë, po është e vështirë të shërbesh, është e vështirë të bësh gjithë këto gjëra që kërkon kisha." Po është e vështirë. Por ata që kanë sakrifikuar, flijuar trupin e tyre Jezu Krishtit për të shërbyer dhe Krishtit dhe për shërbyer Perëndisë, ata të sakrifikojnë kohën e tyre, interesat e tyre, jetën e tyre për të shërbyer në kishë. Është sakrificë. Prandaj apostulli Paul thotë, e kanë dorëzuar, e kanë paraqytur trupin e tyre si fli gjallë. Sakrifica e vazhdueshme është të shërbesh Krishtit. Prandaj Perëndia çfarë ka bërë? Ai na ka dashur kur ne nuk e donim, na ka lindur dhe ka derdhur dashurinë e tij me anë të frymës së shenjtë që thuhet në Romakeve 5:8. Ku thuhet Perëndia thotë ka derdhur atë dashuri që na desh atëherë kur ne ishim mëkatarë, ne deshim pa forcë, Krishti vdiq për mëkatet tona. Zorë se vdes në një njeri për një, domethënë për njëri tjetër, dhe ai thotë, megjithatë Perëndia thotë vdiq për ju kur ende ishim mëkatarë. Dhe kjo dashuri thotë nuk turpëron. Shpresa nuk turpëron, sepse dashuria e Perëndisë është derdhur në zemrat tona me anë të frymës së shenjtë. Pra ne mund të duam me anë të dashurisë së Perëndisë që është derdhur në zemrat tona. Pra çdo krishter mund të dojë me këtë dashuri sepse Perëndia na ka rilindur dhe ne kemi marrë dashurinë e tij përmes frymës së shenjtë. Tani, para se të kalojmë tek pika e fundit për sot, më lejoni të jap disa zbatime. Çfarë mund të themi ne për dashurinë tonë? A është ajo e sinqertë? A është dashuria jonë me dy fytyra? A kemi një fytyrë për jashtë dhe një fytyrë nga brenda? Nëse dashuria jonë është me dy fytyra, me lustra, Zoti ynë Jezus na thret sot neve të pendohemi dhe të fillojmë të duam njëri tjetrin me dashuri të vërtetë të pamerituar, siç ai na do neve në mënyrë të pamerituar. Mendoni si na ka dashur neve Perëndia. Ai na deshi neve kur ishim ne mëkatar. Flijoi birin e tij për ta dhënë jetë me Perëndin. Ai na ka dhënë neve natyrën e tij, fuqinë e tij, na ka dhënë gjithçka që ne mund të jetojmë një jetë që ne të duam Perëndin dhe të duam njëri tjetrin. Pra ju mund të doni njëri tjetrin. Nëse ju zgjidhni të doni njëri tjetrin, nëse zgjedhëm të duam njëri tjetrin, fryma e shenjtë do të na asistojë neve, do na jap fuqinë të duam ashtu siç Perëndia na thret neve të duam me sinqeritet. Por nëse ne nuk duam me dashuri të sinqertë, kjo vjen sepse ne nuk jemi bindur mbas Romakeve 12:1-2. Ne nuk kemi përkushtuar trupat tanë si fliti gjallë ndaj Krishtit.
dhe transformimi tonë me atë ripërtëritje së mendjes tonë. Ju lutem vëllezër e motra, ju sugjeroj që merrni 5 deri në 10 minuta çdo ditë dhe meditoni mbi ato që Perëndia ka bërë për ju me anë të Krishtit. Derisa ju ta kuptoni, të përjetoni me anë të besimit atë dashuri të madhe që Perëndia ka treguar ndaj jush në kryq. Dhe kjo dashuri, dhe nga kjo dashuri, kjo mirënjohje ndaj Perëndisë, t'ju motivoj juve që ta dorëzoni trupin tuaj si flit i gjallë Krishtit, për t'ju bindur dhe për shërbyer atij dhe për të jetuar një jetë të shenjtë të transformuar me anë ripërtëritjes së mendjes tuaj. Pra nëse themi që kemi përkushtuar veten tonë ndaj Perëndisë dhe shëndërimit, ne duhet duam me sinqeritet. Zoti Jezus na thotë te Gjoni 13:34-35, po ju jap një urdhërim të ri, to ta doni njëri-tjetrin, sikurse unë ju kam dashur. Dhe si na deshin neve Jezu Krishti. Dhe sakrifikoi jetën e tij për ne. Ai thotë në njëjtën mënyrë doni njëri-tjetrin, duke sakrifikuar jetën e njëri-tjetrit për njëri-tjetrin. Dhe ai vazhdon madje te vargu 13:35, prej kësaj do të njohin të gjithë që jeni dishepujt e mi nëse keni dashuri për njëri-tjetrin. Nëse keni këtë dashuri për njëri, bota do të njohë që ju jeni dishepujt e mi. Pra, ne mund të themi që jemi dishepujt e tij, por nëse nuk duam në këtë mënyrë, është vështirë të dallohemi që jemi dishepujt e Krishtit. Tani, edhe një herë, kjo thonjë aq e vogël, aq e thjeshtë, aq e drejtë për drejt, dashuri sinqert, pra nuk është se kërkon në një, domethënë kemi marrë gati gjysmëore duke folur për këtë apo jo. Dashuria sinqert duhet të jetë themeli i çdo gjëje që ne bëjmë si krishterë. Fakti që Pali na urdhëron që dashuria të jetë sinqert do thotë që ne kemi vështirësi të duam me sinqeritet. Unë kam vështirësi të duam me sinqeritet. Vazhdimisht. Megjithëse ky urdhërim edhe një herë është i thjeshtë, nuk është i kollajshëm të praktikohet, sepse shumë nga jetët tona ndeshen çdo ditë me çfarë? Ndeshin me hipokrizinë nga më të ndryshmet. Dhe është më e kollajshme ne të jemi hipokrit se sa të rezistojmë hipokrizisë të jemi sinqert. Ne hasim hipokrizinë kudo nëpër botë apo jo. Kultura jonë na inkurajon në mënyrë të vazhdueshme që të jemi sipërfaqësor nga ana jashtme, të dukemi mirë nga ana jashtme. Edhe po të pyesësh gjithë shqiptarët, kur flasim me njëri tjetrin, duke filluar nga presidenti ynë deri ke fundit, po të flasim me ta, asnjë nuk gënjen, asnjë nuk mashtron, gjithë jemi shenjtor, gjithë jemi të mirë. Pse? Sepse kjo është kultura jonë. Nga jashtë kemi një fytyrë dhe nga brenda kemi një fytyrë tjetër. Dhe problemi është se ne jemi në kulturë dhe çfarë kemi mësuar te Romakeve 12:2 thotë, rezistoni botës, mos e lëni botën t'ju tregojë se si duhet të jetë dashuria juaj. Dashuria jonë nuk mund të jetë hipokrite. Dashuria jonë duhet të jetë e sinqertë. Ndaj çdo njeriu. Për shembull, kur ne jemi përpara policisë që vendos gjobën, faleminderit, po nga brenda, atë kisha mundësinë do të futë një grusht. Ose ndaj e prorëve, autoritetet me cilën ne punojmë. A punojmë? Nga jashtë kemi një fytyrë, nga brenda kemi një fytyrë tjetër. Nga brenda kemi përshmim dhe kemi urrëtie. Ne madje mashtrojmë edhe veten duke menduar që i duam njerëzit në fakt që i lëm pas dore. Sa për, domethënë, po të pyesësh bashorën tim më do, jam shumë mirë që nuk është dakord, sepse unë kam mashtruar veten. Që unë mendoj se e dua. Në fakt, ne lëm njerëzit pas dore, në fakt, as të pëlqejnë. Pali thotë që ne duhet heqim maskën dhe të fillojmë të duam me sinqeritet. Tani le të kalojmë tek karakteristika e parë e dashurisë, së vërtetë në vargun 9 do ta mbyllim me këtë. Apostulli ai thotë, urreni të keqen, thotë ngjituni pas të mirës. Pra, dashuria e vërtetë e Hirit, e pamerituar është dalluese. Edhe çdo më thon, urreni të keqen, thotë ngjituni pas të mirës. Në fakt, në greqisht foljet janë në pjesore, duke urryer dhe ngjitur pas të mirës. Në mënyrë që dashuria jonë të jetë sipas vullnetit të Perëndisë. Pra që ne zbulojmë përmes ripërtëritjes së mendjes tonë, fjalën e Perëndisë, ne duhet të urrejmë të keqen, thotë, dhe duhet të ngjitemi fort, si zam që nuk shkulet më mbas të mirës. Që dashuria të jetë e vërtetë duhet të operojë sipas rregullit të vërtetës së Perëndisë, jo sipas asaj rregullit që ne kemi shpikur në mendjet tona.
Pra, këtu kemi çfarë? Ne urrejmë të keqen ose fjalë për fjalë të merrohemi nga çfarë është e keqe. Pra, e urrejmë mëkatin, e urrejmë çdo gjë siç e urren Perëndia. Dhe duhet të ngjitemi pas të mirën, ose është Perëndia i përkushtuar ndaj së mirës. Ideja e ngjitjes është që ngjitemi dhe nuk shqitemi kurrë më pas të mirës. Tani pse është kjo e rëndësishme? Arsyeja është se kur ne duam dikë çfarë ndodh? Kur ju doni dikë çfarë ndodh? Kjo shpesh e shtrembron ose turbullon pikpamjen tonë mbi të mirën dhe mbi të keqen. Kur ne fillojmë të duam diçka, nuk e dallojmë më çfarë është e keqe dhe çfarë është e mirë. Prandaj apostulli Paul thotë, dashuria duhet të jetë e sinqertë, por dashuria e sinqertë është dalluese që urren keqen dhe ngjitet pas të mirës në mënyrë që të jetë sinqert ose është gënjeshtër. Dhe çfarë do të thonë këtë? Kjo tregohet shpesh në rreshtet e këngëve të ndryshme që ne dëgjojmë zakonisht nëpër botë. Edhe rreshtet e këngëve zakonisht shkojnë kështu. Nëse të duash ty është gabim, shikoni se më thon dashuria, dashuria nuk është dashuri. Unë nuk dua t'ja di. Nuk mund të jetë gabim nëse unë ndihem mirë. Me fjalë tjera, nëse do dikë zemra jonë është e lidhur me zemrën e tij ose zemrën e saj, shqetësimi i të dashurit apo dashurës sonë bëhet shqetësimi ynë, lumturia e saj, lumturia e tij bëhet lumturia jonë. Dhe çfarë ndodh? Ktu është tundimi. Tundimi është që të japim të dashurve tanë çfarë mund t'ju pëlqejë atyre në mënyrë që ata të na duan neve. Edhe zakonisht ne kërkojmë gëzim emocional, në vend që dashuria jonë të drejtohet se çfarë është e mirë për ata, çfarë është e keqe për ta, ne të konfrontojmë atë, të themi që është e mirë për ty. Edhe mund ta themi që ky është një problem i madh në rritjen e fëmijëve, sidomos në Shqipëri. Kudo. Prindrit nuk i disiplinojnë fëmijët e tyre në mënyrë konsekuente, i disiplinojnë vetëm kur asillin fëmijët majtmundës. Dhe çfarë ndodh? Arsyeja pse nuk i disiplinojnë fëmijët nuk është se e kanë për hatën e fëmijëve, por nuk durojnë dot lotët e tyre dhe nuk do durojnë dot zemrimin e tyre. Pra për zgjedhin rrugën më të kollajshme për ata, jo për fëmijët. Kjo është rruga më e vështirë për fëmijët. Pra rezultati i fëmijëve që rriten pa disiplinë është gjithmonë katastrofë e madhe. Edhe themi ose çfarë ndodhi me fëmijët tanë. Mund të duket e çuditshme ti thuash dikujt që edhe urren atë çfarë ka ai brenda dhe do çfarë ai ka brenda. Njëkohësisht. Kjo është dashuria e sinqertë. Por kjo është çfarë thotë apostulli Paul që ne duhet të bëjmë kur e duam dikën me sinqeritet. Ne nuk mund të duam me të vërtetë pa urryer siç duhet. Ato që duhet urryer dhe pa dashur atë që është e mirë sipas fjalës së Perëndisë. Kjo është lidhur me ngushtë, pra edhe një herë me të qenurit i sinqertë të dashurisë. Dashuria e vërtetë ndaj të dashurive tanë duhet të jetë një dashuri e fortë, një dashuri e paepur. Edhe një autor shkruan kështu. Ç'do të thonë kjo? Mendoni si ndjehemi kur ne shikojmë dikë thotë që ne duam dhe po rrënohet nga veprimet dhe nga marrëdhëniet e tij të marra. Dashuria e vërtetë thotë ngrihet kundër mashtrimit. Dashuria e vërtetë ngrihet kundër gënjeshtrës, kundër mëkatit që shkatron, ose ne nuk besojmë në mëkatin. Ose mëkati është ka zënë këmbë kryq në jetën tonë. Ligji i Perëndisë na tregon neve që në mënyrë specifike është projektuar për këtë botë dhe për shpirtrat tanë. Ç'do të thënë këtë? Të mos ti bindesh ligjit të Perëndisë, për shembull, do thotë që është mirë, është keq për të afërmin tonë. Nuk i bën mirë të afërmin tonë. Ne themi, unë nuk dua të vjedh, njerëzit e moralës çfarë thonë? Nuk duhet gënjej, pse? Sepse dukem keq. Do marrin vesh njerëz që janë gënjeshtar. Unë nuk duhet të vjedh, se kush e di se çfarë pasojë do të kem, por nuk do t'ja di për të afërmin. Pra nuk është e motivuar nga i afërmi. Pra është e motivuar jo nga e keq, domethënë urrëtia për të keqen dhe dashuria për të mirën. Pra çfarë po na thret apostulli Paul? Pra çfarë do lloj dashurie që ka frikë të konfrontojë të dashurit e saj, nuk është dashuri e vërtetë, por është dëshirë egoiste që ata të na duan neve. Kjo lloj dashurie egoiste ka frikë të bëjë gjën e dur kundrejt Perëndisë dhe të dashurit të vet, nëse rrezikon të humbas dashurinë e tyre. Ne nuk jemi duke menduar për ata, po mendojmë për veten tonë. Po ti them këto gjë
gjëra, ka mundësi që ta humbas këtë dashuri të këtij personi ndaj meje. Ne kemi kthyer të dashurin tonë në idhull. Dashuria egoiste thotë kështu: do të bëj çfarë do lloj gjëje për ta bërë atë të më doj mua. Kjo nuk është dashuri. Kjo do të thotë të duash dashurinë e personit tjetër, dhe jo të duash personin tjetër. Me fjalë tjera do të thotë të duash veten më shumë se sa personin tjetër. Je motivuar nga dashuria për vete, jo nga dashuria për personin tjetër. Kështu që çdo lloj dashuri që nuk pyet çfarë është e drejtë dhe çfarë është e keqe për personin tjetër, nuk është dashuri e vërtetë, është dashuri egoiste. Dashuria e vërtetë nga ana tjetër është e gatshme të konfrontojë kur duhet, me dashuri sigurisht, madje edhe sikur mbase ta humbas të dashurin e vet për pak kohë për ta fituar atë nga fatgjat. Ne mund ta fitojmë për momentin një person, duke u treguar i mirë kur ne, duhet ta konfrontojmë, dhe kemi humbur personin nga fatgjat. Dashuria e vërtetë e Hirit na thret ne të duam atë që nuk na duan. Pra ç'do të thonë me këtë? Do të thonë që ne thjesht i motivuar vazhdimisht të duam ata që na duan neve ose që na pëlqejnë neve. Pra si mund të duam ata njerëz që nuk na duan, që e kanë të vështirë të duam? Si mund të duam njerëzit e padashur që nuk i pëlqejnë dhe megjithatë duhet jemi të sinqertë të duam ata, që është e vështirë të duash. Por edhe njëherë është hipokrizi të veprojmë me dashurinë e dikujt kur në zemër kemi urrëtitje ndaj tyre ose për çmim. Megjithatë, nuk është realiste të insistojmë në zemrat tona, që ose zemrat tona do të ngurësohen ose do të ngrohen kur të tregojmë ne dashurinë ndaj tyre me veprimet e dashurisë. Pra në fjalë është pyetja është cila është zgjidhja? Cila është mënyra e Ungjillit? Nëse të krishterët tregojnë dashurinë duke u penduar që nuk po tregojnë dashurinë ndaj tyre në mënyrë sinqertë, dhe ndërkohë që ne pendohemi, ne çfarë bëjmë? Sjellim në mendjen tonë sakrificën e madhe të Jezu Krishtit që ai na deshi neve kur ne nuk e donim atë. Pra, sipas Romakeve 12:1-2, kujtoni pra sakrificën e Krishtit për ne. Krishti na deshi neve kur ne ishim mëkatarë dhe ishim armiqtë të tij. Si funksionon kjo? Çfarë na thotë Ungjilli në këtë rast? Ungjilli thotë kështu: Perëndia na deshi neve jo sepse ne donim Perëndin në vetvete, në natyrën tonë, as sepse ne ishim të denjë që na donte Perëndia, as se bëmë një gjë të denjë që na donte Perëndia neve, por thjesht arsyeja ishte sepse Perëndia na deshi neve kur ne ishim mëkatar, dhe ai na deshi sepse thjesht na deshi, nga dashuria e tij. Është mirësia e tij. Dashuria e tij edhe një herë është dashuri e pamerituar, është dashuri e Hirit. Pra ne duam me dashuri që është e pamerituar, jo me dashurinë që ne mendojmë në mënyra si operojmë neve është kjo, që ne themi unë do dua vetëm ata që meritojnë. Askush nuk meriton me qira fjalë. As ne nuk e meritojmë dashurinë e Perëndisë. Kjo është mënyra se si ne operojmë, se si duam të tjerë. Po Ungjilli thotë jo. Ungjilli thotë Perëndia na deshi ne me dashuri të pamerituar kur ne ishim mëkatarë, kur ishim armiqtë të tij. Edhe çfarë do thotë kjo? Nëse krishterë kur e mendojmë këtë, ndërkohë që ne jemi duke u përpjekur të duam njerëz që është e vështirë të duash. Ndërkohë që është njerëz që është vështirë të shërbesh atyre, që nuk i pëlqejnë. Kjo do të na japë mundësinë të rritemi në pendim. Do të ketë mundësi të mendojmë më shumë, sepse dashuria e vërtetë e Hirit është të duash ata që është e vështirë të duash. Pra nuk është një dashuri që thjesht të duash ato që është e lehtë të duash. Ndërsa ne përleshemi në mendjen tonë për të dashur atë që është e vështirë për të dashur, le ti lutemi Zotit në këtë mënyrë. O Zot, sa vështirë ka qenë të duash një person si puna ime. Është shumë e vështirë të më duash mua. Megjithatë, Zoti Jezus ti u torturove, u vrave, ti dhe jetën për mua, që është shumë e vështirë, është e pamundur. Kështu që gjithë që duhet bëjmë, që të duam një person kaq të vështirë, është ta duam atë duke i dhënë atij kohë dhe përpjekje për ta dashur. Me fjalë tjera, me hirin e Perëndisë ne pendohemi dhe me hirin e tij fillojmë ta duam dhe shërbejmë atij personi. Me ndihmën e Zotit, me ndihmën e Frymës së Shenjtë që der dashurinë e tij në zemrat tona, do të ngjitemi atij mali, megjithëse ky mal është shumë i vështirë. Themi, ky njeri është shumë i vështirë, është mal shumë i vështirë, nuk ky mal nuk ngjitet. Po me hirin e tij mund të ngjitet, mund ta duam këtë person. Perëndia na thret ta duam këtë person. Kushdo qoftë në jetën tonë. Kushdo qoftë në kishën e Hirit. Nëse jam unë? Nuk e di.
Por tani le të jemi të qartë edhe një herë. Çfarë do thotë kjo e gjitha? Një person që nuk e kupton Ungjillin, nuk mund ta bëjë këtë, nuk mund të dojë me dashuri të vërtetë, të sinqertë, ato që është e vështirë të dojë. Të kuptosh Ungjillin do të thotë që ne kemi kuptuar sa më këtar të mëdhenj që jemi. Dhe kemi qenë sa njerëz të ligj që jemi. Dhe megjithatë Perëndia na deshi, Perëndia sakrifikoi birën e tij për ne, për shpëtimin tonë. Pra ideja është kjo, se sa më pak e kuptojmë se sa më katar që ne jemi, aq më pak ne e kuptojmë dashurinë e Perëndisë, aq më pak e kemi përjetuar dashurinë e tij. Sa më shumë ne afrohemi me Perëndin, shohim më shumë mëkatin tonë, më shumë kuptojmë dashurinë e tij, më shumë rritemi, më shumë pendohemi, më shumë afrohemi me Perëndin. Pra Ungjilli na thret neve të mendojmë jo sipas vetes tonë dhe veprojmë sipas, por sipas Ungjillit. Një person tjetër që është një njeri i këndshëm, i moralshëm, nuk mund ta bëjë këtë. Me fjalë të një njeri fetar, një njeri që thjesht beson disa gjëra fetare, një njeri i moralshëm nuk mund të dojë në këtë mënyrë. Një njeri që thjesht ka moral të mirë, por nuk ka dashurinë e Ungjillit, kurrë nuk do të shkonte të vizitonte në burg vrasjen e bijës së tij. Kurrë. Një njeri i moralshëm nuk do ta donte kurrë këtë. Sa ai është thjesht një njeri i moralshëm, ose më shumë. Nuk ka dashuri. Ai thjesht ka dashuri për veten e tij. Njerëzit që thjesht kanë moral njerëzor dhe nuk kanë dashurinë e Krishtit të derdhur në zemrat e tyre, duhet të zgjedhin me dy alternativa të papërshtatshme, asnjëra s'është e drejtë. Ose do të tregojmë dashuri hipokrite, dashuri me dy faqe, me dy fytyra, dashuri sipërfaqësore me furça, me lustra, me fjalë të bukura, ose do të tregojmë dashuri sporadike, do të thotë që do të duam vetëm ata që na pëlqejnë neve, vetëm ata që kemi interes për tyre, ose vetëm ata që na duken mirë për neve. Por jo dashuri ndaj njerëzve të vështirë, jo ndaj njerëzve që pra pa dallim. Por nëse ne me dashurinë e Hirit, me dashurinë e pamerituar me cilën Perëndia na deshi neve, ne pendohemi që nuk po duam siç Krishti na deshi neve. Zemra jonë do të zbutet ndërkohë që ne zgjedhim me të duam ata me dashurinë e Krishtit. Të duam ata që është e vështirë të duash. Shërbimi ynë atëherë është i sinqertë ndaj tyre. Atë kur ne flasim me buzë, i dëgjojmë me vëmendje, kur edhe u kushtojmë vëmendje të plotë të tyre, kur ne jemi penduar që ne nuk po i duam dhe fillojmë të dëgjojmë, fillojmë të dëgjojmë shqetësimet të tyre, problemet të tyre, hallet të tyre, nevojat të tyre, me sinqeritet, dhe me sinqeritet bëjmë diçka, ose thjesht nuk jemi duke kaluar radhën me ta, mirë. Ja bëjmë si një amerikan që tha, sa më ka vdekur nëna, sa mirë tha. Më tha, mirë tha. Nuk dim se çfarë do të them. Në fakt nuk ishte problemi amerikan, sepse ai kishte mësuar të fjalë në shqip mirë dhe nuk e dinte se çfarë ishte duke thënë. Edhe i tha mirë, mirë. Ka frikë se ne e bëjmë shumë herë. Edhe kjo është mënyra jonë. Ne nuk e kemi dëgjuar personin, nuk e kemi as idenë se çfarë duhet të bëjë. Nuk e kemi as çfarë ka nevojë ka personi. E themi mirë, është një lloj sikur po i thotë ky misionari që tha, ka vdekur nëna. Mirë tha. Kjo është hipokrizia. Pra, çfarë do të thotë kjo për ne? Ne si njerëz të Ungjillit mund dhe duhet të duam me dashuri të vërtetë edhe ata që është vështirë të duash që nuk na pëlqejnë neve. Ne pendohemi para Perëndisë, ne rrethojmë mungesën e dashurisë ndaj Perëndisë dhe ndaj këtij personi, dhe ndërkohë që kujtojmë dashurinë me cilën ai na deshi neve kur ne ishim mëkatarë, dhe ndërkohë që akoma jemi mëkatarë, ndërkohë që ne po shndrohemi, Perëndia na do neve në hir, jo sepse e meritojmë, atëherë ne fillojmë të duam me dashurinë e tij të pamerituar ata që nuk e meritojnë dashurinë. Ai dha birën e tij për ne mëkatarë. Nëse kemi dashur nëse kemi këtë dashuri të vërtetë, dhe të ecim përpara. Por nëse nuk kemi dashuri të vërtetë të sinqertë, Apostulli Paul na thret neve të kthehemi te Romakeve 12:1-2, të mendojmë çfarë Perëndia ka bërë për ne, si ka dhënë birën e tij, gjithë hirin, gjithë punën, gjithçka, dhe të shkojmë te kryqi i Krishtit. Edhe qëndrojmë aty duke medituar mbi kryqin ku Krishti ishte. Se si ai kryq ishte për shkak se ne kryqëzuam atë, për shkak se ne kryqëzuam për mëkatet tona. Dhe të qëndrojmë duke medituar mbi dashurinë e Perëndisë, ati që dha birin dhe mbi birin që dha veten e tij për ne, derisa zemra jone ngurt, zemra jone lig të shkrihet dhe të mbizet nga dashuria për Perëndin, mirënjohjen dashuri për atë që është vështirë të duash dhe të japish vetveten tërësisht
Perëndisë, në shërbim ti, në bindjen ti, për të transformuar nga ndërpërtëritës dhe të mendosh siç mendon Krishti, të duash siç do Krishti, të bësh si ai, të jetosh si ai në botë. Dashuria vërtet biblike, edhe një herë çfarë është? Është bazuar në vetë sakrificën e Krishtit, Zotit tonë Jezu Krisht. Dashuria biblike është, siç tha një autor, përkushtim kujdesës, vetë sakrifikues, që tregon veten duke kërkuar të mirën më të madhe ndaj atyre që ne i duam. Pra dhe një, çfarë do thotë? Çfarë është dashuria biblike? Është një përkushtim që të kujdesesh në mënyrë vetë sakrifikuese, të sakrifikosh veten për ta, duke bërë më të mirën për ta, sipas fjalës së Perëndisë, zbuluar në fjalën e Perëndisë. Jo sipas asaj çfarë është e mirë për neve, ose na duket neve që ata na duan neve. Por çfarë është më e mira për ata? Kjo është dashuria. Nëse nuk po përpiqemi të jetojmë sipas kësaj dashurie në marrëdhëniet tona, ne nuk po bindim me Perëndisë, po jetojmë në mosbindje ndaj Perëndisë. Me fuqinë e frymës së shenjtë, edhe një herë ne mund të zgjedhim të sakrifikojmë interesat tona. Mund të zgjedhim të sakrifikojmë jetën tonë për të jetuar për Krishtin dhe për të dhënë lavdia e tij në jetën tonë të përditshme. Dhe me frymën e shenjtë, dhe ne mund të mbushemi dhe mund të ecim me frymën e shenjtë dhe fruti i parë i frymës së shenjtë, fakt nuk është se janë fruti i parë, por fruti i tërë është dashuria. Po dashuria për kë? Te Romakeve, te Galatës 5:13 thotë, ju vëllezër jeni në thirrur në liri, por mos e përdorni lirinë për mishin tuaj, për veten tuaj. Përdorni lirinë për dashur njëri duke shërbyer njëri-tjetrit. Dhe kjo s'është e mundur me frymën e shenjtë. Dhe barku që vjen më poshtë thotë, shikoj se mos hani njëri-tjetrin, por thotë ecni në frymë. Plotësoni dëshirat e frymës, mos plotësoni dëshirat e mishit tuaj, dhe fruti i frymës kush është? Dashuria. Të duash të tjerë do thotë të zgjedhësh ti duash ata, pavarësisht se ti ndihesh. Me fuqinë e frymës së shenjtë, duke mbushur me frymën e shenjtë. Tani çfarë do thotë kjo gjitha për ne për ta mbyllur? Le të mendojmë sot për dashurinë tonë. Edhe kur thras juve, më thras për veten time. Me çfarë janë fjala? Ndërkohë që unë mendoj që jam egoisti më i madh i mundshëm që mund të ketë në faqe tokës. Po është vërtet. Por pyetja e herë, ne mund të rritemi në hirin e tij. A është dashuri e vërtet jo hipokrite? Dashuria ime që urren të ligën dhe që kërkon më të mirën ndaj atyre që unë i dua. Le të mendojmë sot nga dashuria jonë egoiste. Dashuria jonë të jetë fokusuar te çfarë është e mirë për ne. Jo çfarë është e mirë për ne, por çfarë është e mirë për ata që i duam me fuqinë e frymës së shenjtë, sipas vullnetit që na zbuluar në fjalën e tij. Nëse ne jemi përkushtuar ndaj Perëndisë dhe po transformohemi përmes ripërtëritjes së mendjes tonë, pra dhe po zbulojmë se çfarë është i miri, i pëlqyeri dhe përshtatshëm i vullnetit të Perëndisë për të tjerët, në fjalën e tij, atëherë ne mund të duam të tjerët me frymën e shenjtë, me hirin e tij, dhe bëjmë çfarë është më e mira dhe t'i konfrontojmë ata kur duhen konfrontuar, dhe jo për përfitimin tonë, por për përfitimin e tyre dhe për lavdinë e Perëndisë. Në lejonit ju drejtohem se cilit prej nesh gjithashtu. Ne nëse nuk i duam të tjerët me dashuritë e vërtetë, sinqertë, të pamerituar të Hirit, që urren keq dhe ngjitet mbas të mirës, do thotë që ne nuk po jetojmë sipas të kuptuarit të Ungjillit, nuk po jetojmë sipas Ungjillit, por po jetojmë sipas vetes tonë. Çfarë është e mirë për neve, jo çfarë është e mirë për të tjerët. Dhe çfarë do thotë kjo? A doni ju bashkëshortin tuaj? Apo doni dashurinë e tyre? A i doni ju fëmijët tuaj, apo doni dashurinë e tyre? A i doni njerëzit në kishë, apo doni dashurinë e tyre? Pra me çfarë lloj dashurie duam njëri-tjetrin? Po të tjerët që janë jashtë kishës. A i duam vetëm ata që kemi interes për tyre, që na japin çfarë ne duam për tyre. Ju ftoj në fakt të kthehemi te Romakeve 12:1-2. Ju ftoj të shkoni te kryqi, edhe atje lutem që së bashku Zoti ta ndes dashurinë tonë, duke derdhur atë dashurinë e tij në zemrat tona dhe le të fillojmë të duam me sinqeritet, me të vërtetë, duke urryer të keqen dhe duke dashur të mirën e atyre që ne duam. Si mendojmë ne zakonisht? Vëllezër, ju thras juve dhe thras vetes tim. Të freskoj mendjen tonë, ose më saktë të ripërtërim mendjen tonë në Krishtin. Çfarë do thotë kjo? Edhe një herë, lejoni të kujtoj këtë gjë. Mënyra njerëzore, morale, fetare e njeriu është operon në këtë mënyrë. Kjo është mënyra automatike si ne mendojmë. Nëse është i mirë, edhe më bën mirë,
do ta dua. Qose ai nuk po bën atë që unë dua dhe çfarë mua më pëlqen, nuk e dua. Kjo është mënyra e botës. Kjo është mënyra e thellë. Kjo është mënyra e moralit dhe kjo është mënyra legaliste. Mënyra e Ungjillit është kjo. Duhet të ripërtërim mendjen tonë sipas Ungjillit dhe të duam të tjerët me dashuri të pamerituar, ashtu siç Perëndia na do neve me dashuri të pamerituar. Dhe thirrja e dashurisë që Perëndia ka treguar ndaj nesh, në përkushtimin e birit të tij ndaj nesh, pra dhënien e birit të tij si sakrificë për ne, që ne të jetojmë një jetë që është e përkushtuar Perëndisë, që është përkushtuar transformimit tonë të bëhemi si Jezusi Krishti, na thret pikërisht që të duam njëri-tjetrin në kishë, siç Krishti na ka dashur dhe na do neve, dhe të duam të tjerët me dashuri të vërtetë. Ju lutemi së bashku. Padre dashuror, ne vim në pranimin tënd të shenjtë, dhe të falënderojmë Zot për fjalën tënde. Falënderojmë Zot për frymën tënde të shenjtë. O Zot, unë lutem që fjala jote do të vazhdojë të na bindë neve, dhe do të na mësojë, të ndryshojë, të transformojë që ne të duam jo si bota. Mos konformohemi me botën, mos konformohemi vetëm tonë, por të transformohemi dhe të bëhemi si Jezusi Krishti, të jetojmë si Jezusi Krishti. Të mendojmë për veten, të mendojmë për dhuntit tona, të mendojmë për kishën, të mendojmë për njerëzit në botë siç mendon Krishti. Të duam ashtu siç ai na deshin neve. Dhe lutemi për hir të tij, për lavdinë e tij, në emër të tij.